Në pamjet e pari për në gjon, një halakome të pas luftës, diku në lindjen e largët apo Azi. Por jo, gjithë këta njerës janë kosovarë që punojnë në paregullësi. Kaos i cili zgjatë me dekadat e tëra. Pazari. Kjo është pazari i Prishtinës. Nuk ka kryetar Prishtine që nuk ka premtuar që këta njerëz të kenë një shtëpi të tyre të re. Se cili ka dështuar, ndërsa presim premtimin e fundit sa do të realizohet. E qaj e në gjithë të për me ase, a? Në më smera shio. Si e, e lodhë, e e mirë. Apo delni ka parë ku anë e ajo? Të që që përna të kërët. A është ma mirë? Që di. Ambient e maj mirë? Ndo është, se di se kemi pa. Ka dhe shata. Nga tregu i gjerët, po ikim diku tjetë. Hajdeni, hajdeni! Mirë se erdhët në këtë parajs të vogël të qytetit e Prishtinës që askush se ka ditë që ekziston, ose pak e kanë ditë, sidomos aja mosha pak më e vjetër. Deri para pak kohë është tu ka qenë agjensioni Kosovar i privatizimit. Ja po isheni park, dikur ka qenë qendër rinore, tash po shpresohet që tjetë një pazar i parkëshëm ose tregu i gjelbërt i Prishtinës. Përkosisht, jo përgjithmonë. Po keni drejt plotësisht, do të ka qenë një hapësirë mbyllur e cila është shfrytzuar në kaluarën nga Agjensioni Kosovar i Privatizimit dhe natyrisht këtë hapësirë kanë pas mundësi ta shohin vetëm një numër i kufizuar i njerëzve që kanë pas punë me këtë agjenci, por jo edhe qytetarë tjerë të kryeqytetit. Përfshi edhe ne, të cilët kemi jetuar në afërsi këtu, dhe që ndoshta kemi ndëgjuar tregimet të ndryshme nga e kaluara për këto hapësira, por ja që nuk kemi pas rastin me e pa. Tash ashtu siç po e shihni edhe ju, drejtoria e inspeksionit ka ndërhy, ka rënë disa objekte të vjetra të pashfrytzueshme do të thoja, ka pastru këtë zonë edhe pse kanë mbetur themelet, por megjithatë kanë mbetur për shkak se për një periudhë të përkohshme, kjo do të shfrytëzohet nga komuna e Prishtinës si treg i kryeqytetit. Tregtarët, sipas komunës, do të bartën përkohësisht këtu deri në ndërtimin e tregut të ri aty ku sot gjendet. Por çka do të ndodhë me këtë pjesë kur vetë tregu të jetë zhvendosur? Ka dilema, t'ju them vërtetën, është një hapësirë siç po e shihni e madhe. Në këtë zonë nevojshme për një hapësirë të gjelbërt dhe mund t'ju them që jemi në fazën e lobimit përmes ideve të ndryshme, të zyrtarëve të ndryshëm në komunë, nëse do të angazhohemi do të thotë për ta shfrytzuar këtë hapësirë në një formë e cila do të bënte zgjidhje edhe për tregtarët për rreth këtu që janë, apo eventualisht do të rregullohej dhe do të mirëmbahej, do të shndrohej me pak punë në një park tjetër të qytetit, të kryeqytetit, për çfarë konsiderojmë që ka jashtëzakonisht shumë nevojë. Por megjithatë, mund t'ju them që nuk ka një vendim definitiv akoma. Po kthehemi edhe një herë tek Katrahura. Përshëndetje. Si je? Mirë falëndesi. Hello. Kryetari ka vendosur më uçi në rrihi është pak më larg. Po për kushte më të mira. Derisa të rregullohet. Po normal se më largu pikë këtu në kushte më të mira, derisa ndërtohet tregulli këtu. Qysh keni duru jo çka zgat? Me shpresë.
shprej sa më njeriun, edhe na më shprej sot nesë, sot nesë e drejtu. Pe paramenon që ka me këqeni një pazar dini tës? Po, shpesojmë se po. Me kushte më të mira, me tanat mirat, mas pole për neve shqicat, rëndi dytë për konsumatorin, rëndi tretë edhe për komunen, që është një pasqyre e kërë qytetit të regu. Në ndjeri shumë. Në të bjume, në të moshë. Produkte të të një paske. Po.